Gjykata e Posaçme kundër Korrupsionit dhe Krimit të Organizuar la në fuqi masën më të rëndë të sigurisë për Igli Haxhiajn, ish pjesëtar i strukturave të antiterrorit, i cili u arrestua pas operacionit të koordinuar mes SPAK-ut dhe Prokurorisë Italiane të Brescias. Hetimet e përbashkëta synonin goditjen e një grupi të mirë strukturuar që merrej me trafikun e kokainës nëpërmjet Amerikës Latine, Europës dhe Shqipërisë. Haxhiaj akuzohej se gjatë detyrës ka përfituar para në këmbim të nxjerrjes së informacioneve të ndjeshme për lëvizjet dhe hetimet ndaj rrjetit kriminal. Sipas SPAK-ut, ai ka devijuar operacione policore dhe ka komunikuar me persona në hetim për t'i paralajmëruar mbi veprimet e radhës së autoriteteve. Prokuroria deklaron se ish efektivi ka përdorur pozicionin e tij si OPGJ për të favorizuar grupin kriminal, ndërsa dyshohet se ka krijuar kanale informale për të zbuluar sekretet hetimore. Në sallën e gjyqit, Haxhiaj ka kundërshtuar çdo pretendim, duke thënë se nuk ka përdorur asnjëherë aplikacione komunikimi të koduara dhe se sipas tij dikush tjetër mund të ketë përfituar duke përdorur identitetin e tij. Përveç Haxhiajt, hetimet e Guardia di Finanza çuan në arrestimin e Asti Llupit, Erald Cadhës dhe Altin Shehajt, të cilët u ndaluan në Shqipëri për llogari të drejtësisë italiane. Autoritetet e Brescias i konsiderojnë të tre të arrestuarit si pjesë e strukturës logjistike të rrjetit të trafikut të drogës. Për Llupin dhe Shehajn është vendosur masa e arrestit me burg, ndërsa për Sallën po shqyrtohen masat e arrestit në banesë. Operacioni i gjerë mes dy vendeve konsiderohet një ndër goditjet më të rëndësishme të muajve të fundit ndaj trafikut të kokainës, ndërsa hetimet për rolin e secilit prej të arrestuarve vijon.